nga Istrefi dhe Don Xhoni janë filmuar para shtëpisë së këngëtares në Prishtinë. Video tregon momentin ku Dyshja përqafohen me gjas për të përshëndetur, ndërsa nuk dihet nëse reperi ishte mysafir te këngëtarja apo e përcolli pas ndonjë takimi së bashku. Nuk është folur më herët për ndonjë miqësi mes tyre, ndërsa video që u bë virale gëzoi fansat e tyre të cilët po shpresojnë për një bashkëpunim. E po nuk në mbetë gjë tjetër veç se të presin.